Pra është shumë e rëndësishme që Shqipëria të kthehet në një nukël i marrëdhënies rajonale të NATO-s. Më tepër se të shikoj se mund ta zbusim ose jo, apo ta lëdatojmë më shumë apo më pak Vučićin, që do të thonë nuk ka sukses askush ta bëj, sepse ata kanë përcaktuar linjën e tyre të marrëdhënies me Rusinë edhe me Kinën. Ne duhet të shikojmë të forcojmë marrëdhënien me Slovenin, Kroacin, Malin e Zi dhe Maqedonin. Në pikpamin e bashkëpunit ushtarak për të ndërtuar një interancë ushtarake, mundësisht ekonomike, por dhe politike për të pasur më tepër zë edhe në vendimarrjen e NATO-s, në samitet e NATO-s apo takimet që bëhen. Pra ka shumë punë për të bërë, e para në organizimin tonë të brendshëm, në analizën që bëjmë për çështjet e sigurisë, që ndryrimet që marrim, mënyrën si implementojmë, jo vetëm forcat e armatosë siguria e te kalon forcat e armatosë, dhe infrastruktura, dhe teknologjia, dhe ekonomia janë pjesë e sigurisë sot, për të vajtur pasaj nivelin rajonal dhe për të shkuar pasaj nivelin e NATO-s. Kërcënimi, po e them vetëm e kaq, është real. Kërcënimi ju nga Rusia vjen nëpërmjet atyre mënyrave që thash, e para njërë të kërkojnë të krijojnë tensione rajon e Ballkanit, e dyta duan mbajnë gjallë konfliktet e vjetra, e dyta duan të ngadalsojnë procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian apo dhe NATO të vendet Ballkanit, e treta në shtirjen e influencë ekonomike, inteligente, mediatike dhe politike në rajon e Ballkanit. Dhe këto janë jo vetëm sjelljet e Rusisë, por edhe të vendeve të tjera. Dhe ajo që është e rëndësishme për ne si shqiptar është që më tepër sa debatojmë studio, ka nevojë shumë më tepër për një nukël i cili bën analizën e përditshme të çështjeve të sigurisë. Është kërcënim real. Funksionon, dhe kërcënimi që na vjen ne nga pikpamja ushtarake është kërcënimi që vjen nga Rusia, nga Serbia. Ndokush mund thotë me drejtë, po ne jemi larg Serbisë. Çdo konflikt që do të ndodhë në Bosnjë-Hercegovinë, në rastin e shkëputjes së Republikës Srpske nga Federata e Bosnjë-Hercegovinës, padyshim që do ketë pasojë në Ballkan. Çdo konflikt në Kosovë, neve si shqiptar padyshim që na përfshin. Çdo problem që krijohet në Malin e Zi, siç është krijuar me një qeverisje që është më shumë pro serbe dhe pro ruse sot, padyshim që është problem edhe për ne, apo çdo zhvillim negativ në Malin e Zi, rajoni shumë i vogël, i vetmi vend, e përsëri vetmi vend në rajonin e Ballkanit, i cili i është përgjigjur shpenzimeve maramëndse me më shumë se 3% të buxhetit të Serbisë, me ndimin e Rusisë dhe të Kinës, është vetëm Kroacia. Është vetëm Kroacia. Dhe vendet e tjera në një nivel jashtëzakonisht ulët. Serbët shpenzojnë jashtëzakonisht shumë sot në shpenzimet e mbrojtjes, të cilat janë në pjesën më të madhe të tyre ofensive.